Tirana, Podgorica dhe Shkupi hapin një faqe të re bashkëpunimi mes tyre, çka do të përkthehet në projekte konkrete. Kjo ishte tema e bisedimeve mes Kryebashkiakut të Tiranës Veliaj dhe dy homologëve të Podgoricës dhe Shkupit, Vukovic dhe Shilegov. Teksa përgëzoi Kryebashkiakun Veliaj për punën e bërë, kreu i Bashkisë së Podgoricës, Ivan Vukovic, e cilësoi Tiranën një qytet të mrekullueshëm. Jemi shumë të lumtur që jemi në një qytet dhe vend miqësor. E dim që qeveritë tona kanë një marrëdhënie të shkëlqyer politike dhe ekonomike. Jemi aleat në NATO. Dhe kjo është diçka që duam të ashtrime edhe në marrëdhëniet midis dy kryeqyteteve. Jam shumë i gëzuar që ndodhem në këtë qytet të mrekullueshëm, që është në ndryshim të vazhdueshëm. Sa herë që kthehem shoh diçka krejt të ndryshme, të re, ndaj përgëzime për ekipin e Tiranës. Veliaj tha se dy qytetet kanë më shumë gjëra që i bashkojnë se sa i ndajnë. Kur kuptoj me Ivanin sa shumë gjëra të përbashkëta kemi, si mentalitet, si sfida për kompanitë tona publike, për hapësirën publike, për inovacionin që ne mund të përqafojmë me njëri tjetrin, duke filluar nga transporti elektrik, tek biçkletat që ndahen, tek mënyra se si bëjmë fushatat të ngjashme për mbjelljen e pemëve, mund ta themi me gojën plot që ka më shumë gjëra që na bashkojnë sesa gjëra që na ndajnë. Kështu që mezi pres që të fillojmë një bashkëpunim, të hapim një faqe të re bashkëpunimi me Podgoricën. Kryebashkiaku i Shkupit, Petre Shilegov, shtoi se fal punës për përmirësimin e jetës së qytetarëve të tyre, Tirana dhe Shkupi po bëhen kryeqytete si ato të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian.